Ja çfarë është Flori Mumajezi për Fifin. Rreth 2 vite më parë lart e poshtë përflitej se Fifi dhe Flori ishin në një lidhje dashurie. E gjithë kjo nisi për shkak të një videoje që u bë publike, në të cilën ata shfaqeshin shumë të afërt me njëri tjetrin. Thashë themet vazhduan për muaj e muaj të tërë dhe shpesh ishin vetë këngëtarët që nxistin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sa herë që u jepe rasti të flisni në intervista për njëri tjetrin, ata nuk jepni një përgjigje konkrete, ndaj dhe publikut nuk dinte çfarë të besonte. Ndërkohë, e ftuar përpara disa kohësh në një emision, Fifi foli më në fund dhe tregoi se Florin e ka thjesht një mik të mirë. Florin e kam shok, sepse është djalë Flori. U shpreh asa kohë këngëtarja. Së fundmi, Fifi ka realizuar një bisedë virtuale me ndjekësit, ku është pyetur dhe për raportin me Flori Mumajezin. Çfarë është për ty Flori? E pyet një ndjekës. Pika e dobët, ju përgjigj ajo, duke e bërë sërish rrjetin lëmsh. Thank you.